Bravo Gutra, bravo! E che non è pa' musica, non è pa' musica. E che ne vuole che fosse un bel che mi une genti se can pitta, se bastai. Ok, hola! Po qifte në me qifte saga. Si jaman shoko, jaman jama. E qifte në mare me qifte saga. Jaman shoko, jaman jama. Qa je vajta? Keni problem, ke beli? Shiko, jemi dy zonja që kemi lindur fëmi. Se ti si mosha juaj e? Hola! Unë e zërën se ne e blokuar. Ne e blokuar në Gjermani. Iku kjo, 19, 69. Haj! Adere, iku koha e 90, 69. Ta shi është 620. Nëse do bel. Nëse do bel. Êshtë bel, 120 bel. Jo. Po si si undriti aksesuari me gota si undriti, po se nga që nuk keni, qarë nuk kanë. Ska në... Model në flokve mirë, pa ndaj, si duke dhe... Mori, e kuptoj. Mori mamaja, mori mamaja, urderoni. Kome si edhe voj, mre? Bene me në kratë që mine, e të unë me kome kënë si edhe të të një tate. Adere, bajza, kota shi për mua bet. Afroni pak të dyja që t'ju shove më mirë në kom. Afro, kujdes, prit. Ka një këshu, ka një... Avash? U kompleksi. E, me një visni, pa! U s'kan faj. Unë jam i mirë me ju, Afroni, Qyqa me mami të ku vjen kjo. Ate, qo dhe ti në këm? Qo dhe ti... Afro, Kladja, Afro, më s'ky turp. Afro, Kladja. Me, Kladja? Ja, shiko? Ja, shiko. Ja, shiko. E, Kladja, oke. Po kështë ti Quna, thoj një gotës tuaj qatë të doni mërdash një tuaj. Da s'ke men, s'ke kom, s'ke... I thatë s'ke ben... Shklup! Oke, fuck. Ju ka rasizë për shumë... Këtu më dy. Kompleksit? Ishtë tërhequr, ishtë tërhequr, bërë. Urdhe do një. E pëjmë edhe një herë? O jam i lëfë! E i në gjithë në gjithë. E kërë kishtë e kjo? Ja, e. O shvapë. Adere. Florida. Po flisim para emisionit për qështën e shpatula dë belit dhe vetë. Po për masat ideali të trupit. Gajnë më shësh, gajnë më. Qërë prej deti. Edhe Florida falë që unë nuk kam belta e pranojë. Po. Ashtu... Jo. Po ashtu dhe... Jam falë. Ja. Dijon, se ne regjistrojmë edhe para emisionit. Po ashtu dhe Klaudia, fa. Ka të drejtë Florida, edhe ne. Ashtu me beli jemi. Oke. Po thoja, të flisim telefon. Shumë, të merë dikush telefon një shoqja. Momentin që e mbyllë, ma shpego pak, merë, jepi një telefon kotë ndorë. Si t'ja më të telefonë në rake me... Jo, jepja. Jemi duke folë bashkë, edhe është momentin që më thua, miru pafshim. Si e thua miru pafshim? Edhe e mbyllë. Miru pafshim. Fala. Unë, përdu, du me i thonë në jonë në qohë. Oke, mirë, ajtë, mirë, oke, mirë, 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 ajtë, miru pafshim, mirë se e flasim. Pra, më shumë zjatë biseta mi thonë miru pafshim e i ke mylle, se sa kam diskutu problemin. Mi po ky fenomen, o ka bërë përshtypje dhe të jashtë më dhe. Atyre që na kanë halë në sy. Jo, apo na kanë halë në sy. Na kanë që na qërtojnë për këto gjëra tona që i kemi në shqiptare. Në që janë vetëm tona. Edo është e mërtet, edhe sashtë. Pra ne po thëmë. Ja si e shikoj një vajzë, Ukrajina, se? Prit, s'posto pak që të shohë video ekrani, oke. Një vajzë Ukrajina, se? Një sekundë, që të shpjegojmë, si thënë miru pafshim, në telefon, pra si e bjënë telefonin. Shumë e lezeqme. Në Ukrajinë, në Amerikë dhe në Shqipëri, në Anëmirë. Ja. Ndiqja. How people say goodbye in other countries and in Albania. Dobre, davaj, pëbaqme, buvaj. Take care, bye, see you. Ajde, miru pafshim, kalev shmirë, gjistë të mira. Pashim, pashim, ajde, se flasim. Shëndet, shëndet, bye, miru pafshim. O, minor, nuk. Dhe biseta ka qenë hapi qitë derën poshtë. Hajt, qau.
Ja gjë i atë, ma api qik denjë se po, hajt, qau, mjë pas. Qau, qau. Qau se erda, erda, erda. Dhe që ka të balë dhe tërpojt mi mome, dhe i të ka. Qfar ka ato të tjera të më tepër se sa unë? Ore, kush kjo që ramen telefon më? Kam bilin, bilin, sa. Bilin, bilin, e tha vet, sa gjion, dhe të tha. O, Claudia, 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 se ju e ndishti më të, në fali sërë, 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 sërë. Êshtë bale e kukësit kjo, o, a shërë përpojt që ka dalë kjo moda që ka goca që heqin brinjët për t'ju dalë beli më i hollë? Shefti? Ti duhet të heqish 20 brinjë me, kujtë si të shbeshti? Qo të lome? Ti minimumi duhet t'i heqish dheri këtu. Që të kryosh patë më halkë! A i marim batuta pulliste ju kemi gjanë. Jo, e, se nuk ju pullisojnë. Ju mërtet s'keni belë, ma ne ju kemi gjanë. Ajde, oke, s'ka problem. Ajde, dhe pa belë këtu të rini. Edhe në mos qofshi këtu, ka Sandri nevoj për bache vanë sa duqë. Ajde, këto, shpet, di me krasit u linë. Di me krasit u linin. Më falë. Jo me isha rru me krasit. Ne si ju kemi marë për belë, ne ju kemi marë për mund. Në pjesë të dytë, të kthehemi përsëri për një histori mashtrimi, një xhaxhi 75 vjeçar, i vajtën i shitën 50 ditë që kishte i morën 13 milion lekë këto 3 me akte notariale, sepse do të krijonin fonde për një stall tjetër me dhë, domethënë bakie se ta modernizonte në protekcion negativ. Ta modernizonte, bravo, ta bënte më të madhe ti etj. Pra, nga 2014, 2022, sa vite janë Claudia? Ja, mos e ngatro, mos e ngatro. 2014, 2022. Impossibile. Tetë vite. E bravo. Jo, më falë, Gjaxi kishe nga 2015, 2016, 2016, 2022, sa vite? Ok. Nuk i zhjithë të kocë kënër beu. Pa, përde. Ushtarë. Kalorës. Kalorës, ok. Edhe Claudia Glasparë. 42, balerinë. Kjo për balet. Edhe prindi shu, po dalë më zeduar nga mëjë për të nesh. Nga 2013 a 2022, sa vite? E? Sa? 10, mërë sa. 9. O, zoti madhë, na falni o njërë. Oke, e, kemi pas pak sa të marim makina logaritë, qëndrojnë aty. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.